Naim Frashëri, Histori e Skënderbeut, kënga e 6. Kruj, o qyteti bekuar, prite Skënderben, po vjen si pëllumbi shkruar, të shpëtonj më mëdhen. Shqipëtarët t'i shpëtonj nga zgjedhja e keqe e Turqisë, edhe ty të nderojnë, që e krej Shqipërisë. Ka pas trima shqiptar që su trambet syri kur, ndë zëmrët të ti ka zjarë, është i urt, e trim, e bur. Mirë se erdhe o verë, që na prure mirësin, dhe për shumë vjetë të tjerë e zbukurof Shqipërinë. O Shqipëris, gëzohu, se të erdi prapët dita, lulezohu, zbukurohu, të zbriti nga Zoti drita. Edhe juve o të vdekur, meri nga ha ky gaz pjesë, që shkua të buz pjekur, ndati jetë pa qindjes. O moj vashe Shqipëris, që më ri duke mejtuar, pa i gjvish robat e zis, arriti dite uruar, zbardi dita, ndriti mali, nga armët e trimëris, hingëllind e mbahej kali, që si mbren e Shqipëris. Trima të bashkë me mbren, me nëzit po si vetë tim, u futën e zunë qytetnë, me të madhe kërcëllim. Turqit që e kishën qytetnë, pa pandehur e pan, që u dha si drita mbretnë, pas hap një goj e gjësthan, se fjala po që u dëgjua që vinte i biri mbretit. Shqipëria u lëshua edhe ju derdhë qytetit. Burat trima më smënuan, gjithë u mblodhë po si reza, krye qytetën e rrethuan, armikën e preu e zeza. Zjente bota, tunde i dheu, u ngrit gjithë Shqipëria, duke thënë, erdhë Skënderbeu, erdhi vetë Perëndia. Myslimanet të krishterë u derdhë për më mëdhen, e kishin të bashkë nder, si vëllezër që qenë. Pa Zoti nuk i la të shkret, u bë mbret i Shqipërisë, trim i mirë e i vërtet, u mbarua kohezis. Pleqt që e kishin parë në kohët e foshnjërisë, van e puthnë duke qarë dritëzën e Perëndis. Gjithët shqenë shqiptar më radhë mbretit i van, si vëllezër më të parë e me gaz të madhe pan. Skënderbegu, bukuroshi, burri trim pa shok në jetë, miqtë gjithë i përshëndoshi, po si vëllath i vërtet. U sul gjithë njerëzia të shihnin Skënderben, pleq të rinj dhe foshnjëria, gjithë e donin shumë mbren. Po Skënderbeu dërgojti të parin e turqët pruri, se shau dhe se qërtojti, po afrësoje e vuri. I tha, sultani harojti fjallën dhe miqësin, me qësy e faqe dërgojti edhe shkeli Shqipërin, e din bota e tërë edhe vetë e di murati, fjallën që kishte bërë, e besën që i dhati mati. E dini si kam luftuar për sultane për Turqin, edhe ai qysh më ka shuar vëllezrit e shtëpin. Si janë në punër atë lehta këto që janë punuar, dhe nuk rrin të psheta, as janë për të haruar. Njeriu që të bën mirë, ti bësh kaq të këqia, nuk i bën asnjë gërsirë. Këto që bën mbretëria. Të isha turk edhe unë, ta kisha zëmrën këllir, sot u bënja tjetër punë, nuk u flisnja me të mirë. E drejta vetë rëfehet, e të mirat po njihen, çdo gjë në jetë shpërplet, e gjësendi nuk e lihet. Mbret ndër ju s'është djallëzia, nuk është kurrë e vërteta, dhe ligj është ligësia, edhe remeja e shkreta. Nesrë të ngrihesh pak dhirë, merr shokët edhe shkoni, e pa bërë ditë mirë, qafënë ta kaptoni. Tu hap njerëz tu përsjedhin, e njeri të mos u ngas, në mes tyre tu përshtjedhin, kërkush të mos flas. Këto fjalë, i tha mbreti, turku ndenj e u mejtua, një cop herë së qeti u vrejnd e u zgurdullua. Po do mos do e dëgjojti doli me mejtim nga dera,
Me natë unë ngritë shkojti më se zuri dreke hera. Kështu e bëri Osmani, që ishë në Shqipëri i parë, i dërguar nga sultani, po si vate puna mbarë. Në fortesat gjithët shqen nga ushtria e Turqisë, e dëgjuan Skënderben që erdhë në front të Shqipërisë dhe ura gjithëve pika. Ikën e lanë Shqipërinë, mos shikuan pas nga Afrika, po marë Aratin. Të pakët të që guxuan e sikën si të tjerët, dë me kotë u munduan e pësuan të mjerët. Rëmet i faqës së dheut të vi me një vend i tërë, si a dilte do të Skënderbeut, e gjë s'kishte për të bërë. Me njëherë Shqipëria u hoqi cipën e zis, doli në shesht mirësia, ra dritë e Perëndis. U hoq nata, erdi dita, gazi, kamja, dashuria, e vërteta miqësia. Mbretërit e dëgjuan se u bë mbret Skënderbeu, mbretërët gjithë u gëzuan, këjo pun u pëlqeu. Dërguan më të parë me miqësi me urat, njerëzë të urtë e të mbarë, te mbret i madh e jetë gjatë. Me mënyrë të pëlqyer e me shumë nderi priti, mbreti edhe më të kthyer gjerë në fund të shkallës zbriti. Nga gjithë mbretërit më i madhi që ish burr e i vërtet dhe shumë i ndjerë hynjadhi erdhë të Skënderbeu vetë, pa u ngrit edhe erdhë vetë dhe Vladisa si hynjadhi, ndenjë në ditë e 7-8 të shpirt a zëmërmadhi. Erdhe pa në Skënderben mbren e ri të Shqipërisë, që emër i tij mordhen, si emër i Perëndis. Mblodhi pleqt e parasin si përsolli edhe hunjadh, e Vladisën Shqipërin e vu në sër e ndëradh. Mbretëri ishte liria, që kish çdo shqiptar pjesë, lig ishte njerëzia, vëllazëria ish besë. Si e ndritoj Shqipërin, vuri punët me radh, vate të shihte shtëpin, po të shoh një gërmadh, malli sa tëm e qyteti, Skënderbe atje të shpuri, e madhe gjëmë të gjeti, ra qielli e të zuri, dallën dyshja kur kthehet e gjen prishur e folen, qysh qëndron e mallëngjehet, ashtu e gjet Skënderben. Gjësendi s'kishte haruar të kohës së mituris, i kishte ndëkraharuar me malthi të njerëzis, pa andaj shumë u helmua, se si gjet si i kish lënë, me psherëtim u mejtua, tha, nuk qënkër ka e thënë. Ja mbuloj zemrën zia, lot sigura i van, në gjitha të këqia për njëherë erdh e i thanë. Motërat e zotëris të gjitha bashkë po vinë, pa mbreti në mes të zis, ndjeu gaz e la shtëpin, me vrap si qifti u kthye, të shihte motrat e tia, zemra ju përdudhye, i dha durim Perëndia. Të gjorat motra kur e pan, mbre në trim të Shqipëris, të vetëm thin vëllan, angjëllin e Perëndis, që më se kishin par, si e mori peng Turqia, në foshniri ishin darë, dhe që atë dit urazia, pa kishin shumë mal, në ato ditët të këqia, i kishin sy në bal, e shpres nga Perëndia. Pa po bashkë zë të pesa, në mes të tyre e rrethuan, u zbriti nga Zoti shpresa, me mal shumë u parshafuan. Zoti madh e i vërtet, emri yt qofti lëvduar, të qofshim fal për jetë, mos qofshim teje mërguar, ti i dhe nder mirësis, dhe zemrës së mallëngjyer, në vajt e në mes të zis, ngushëllimi ke rëfyer. Skënderbe, pa lëre vajnë, se po vinë shqiptarët, dhe bura trima s'qajnë. Lëre, pa lëre të qarët, se s'është. Skënderbe, pa lëre vajnë, se po vinë shqiptarët, dhe bura të trima s'qajnë. Lëre, pa lëre të qarët, se është në gas Shqipëria që erdhe ti, mbreti vërtet, si kur zbriti Perëndia nga qiejt e lartë vetë. Pa këndome ëmbëlsir o angjëll i ligjeris, ato burë trim në mirë që i dhe
që i dha aq nder Shqipërisë, që s'ka pasur shok në jetë, që lartësoj më mëdhen, kordëtari trim e flet, lum ti, Shqipëri o lule, që pate trim të vërtet, kur në turp nuk ungule, të la nder të madh për jetë. Mos ki keq, se kur doherë do ta kesh ditën e mbar, koha ty do të ta bjerë, si ta pat prur më parë. Po të doj fati plaku, le të apë foshnjë të rez, qumësh të bëne të gjaku dhe mos she ditë të zez. O kohë që rjedh si lumi, edhe srigjë kundi fare, as dremit, as të zëgjumi, dhe më të erët të hiqesh zvarë. Hapu e rësirë, të shosh mbren e Shqipërisë, trimën e bukur e të mirë, nder e gjithë njerëzis, rrethuar me bura trima shqiptarë të vërtet, me fjalë e pa blegërima, me mend e pa gjëtëmet, në fjalë të urtë e të qetë, të butë e të kuptuar, në luftë trima me fletë, por si kuajt e harbuar. Qysh duken ytë kur erët, që ndrin në hapësirë, edhe në mes të tjerët, prëma ndrin shumë mirë, ashtu dhe ti më ndrinje mbreti madhi Shqipërisë, në mes të shokëve të rinje, por si dritë e Perëndis. Zoti dhanjeve të tim, i tërë qiellin driti, një gjëmim, një kërcëllim, malet e lartë i tronditi, o shëtim dhe ato mori, edhe zjarë e flakë qiti, flaka qiellin mori, gjithësiave të titi. Këjo shenjë si shepak, që dha Zoti mbi to morë, nxori zjarë dhe zë e flak nga majat me dëbor, hodhë syt e pa në mal, dhe gjithë më këmbë ungrin, kur më der u dha një djalë, tha, rëmeti madh po vinë. Se fjala kish marrë vrapnë, pa kish mbushur edhe e hapi sa mundi çapnë, dhe e dërguan gjithë shenë. Shqipëria në mban ish në dasme në gëzime, ditën e liris e pan që e pritin pa durime. O liri e shenjtërua, angjëlli i Perëndis, erdhe me gëzim dërduar i dhe dritë Shqipëris. Val, kur do të vish prap e të na sjellsh atë ditë, përse ri përshtjell me nap, pa hiqe të shohëm dritë. Mbreti, po si Perëndia, ishte mbytur në dritë, ri ndaj soje bukuria, edhe gjithë mirësit, me i tohej si të shpëtonjë, më mëdhen nga mëndzyra, ta ngrer e ta lartësonjë, edhe i qeshte fytyra. Parasin e Shqipërisë, që i erdhi Skënderbeut, ati mbretit të urtësisë, mbretit trim të më mëdheut, ti ëngjëll do të ma thuash, e të mi sjellsh në mend mua, dhe një nga një të mi quash, si që ke nërmend të tua. Nga gjithë që erdhë më i parë, duka gjini mbretin djerë, që s'pat shok ndër shqiptar, edhe Zahari me të tjerë, se cili nga vëndi tia, unis e gjithë u derdhë, të shumë si mizëria, Skënderbeut miqi erdhë. Mendje shumi, araniti, me shumë shokë të ndjerë, pej vlore me vrap arriti edhe të tjerë, Tanu Shtopia dhe Gjon Shpata, të parët e Shqipërisë, erdhë dhe Lato Gjata, ndër rëmet të parasis, dhe Maneshi nga Berati, Mojsi Dibrani Bur, shumë të parë nga Mati, trima të patrembur kur, prans i Perëndish Murani, që kish shumë em qëmoti, me bura nga Elbasani, edhe Bozhdar Nartioti, Pal Dushmani Indjer dhe Bukuroshi Gjon Kok, një i parë nga çdo derë e me shumë trima shok. Trimat nga Malësia, erdhë nga anëmë të lara, u të shkull gjithë Shqipëria, kështu ishin kohët e para. Gjithë erdhë e u gëzuan, kur e panë Skënderben, dhe me gaz vane qafuan, si vëllezër që qenë. Me zemrë të dëshëruar, mbreti të gjithë i priti, me fytyrë të gëzuar, i qafoj e i gostiti. Në mes të ati rëmeti që ish mbledhur të tërë, e ish mbushur qyteti s'kish ku të hidh një gjilpër, unë ngrit mbreti i ndjerë, fjallë ëmbli zë bukur,
Araniti mendje gjerë që ish I hieshëm e I dukur, gjithë trimat pushuan, vunë vesh ndë fjalë mirë. Plak në me mend e dëgjuan që flit me shumë ëmbëlsirë, tha: Vëllezër shqiptar, ju miqtë e Skënderbeut, mbretërë zotrin të parë, gjithë djemtë e mëmëdheut. A e dini sot o shok, rrezik I madh nga Azia na ka ardhur për mbi kokë, po s'poshte të Shqipëria. Zoti madh pas të levdat që nuk e la Shqipërinë pa zot, pa mbret e pa atë, kur se as zbriti fuqinë. Mbret I gjithë Shqipërisë sot të jetë Skënderbeu, erdhi nga anë e Perëndis, të shpëtonjë mëmëdheu. Gjithë që jemi shqiptar këtë zot për mbret ta njohim dhe për të madh e të parë, pa ashtu punë të shohim. Në doni që të shpëtojmë, që të thot a ju të bëjmë, fjalën e tij ta dëgjojmë dhe kur të mos bëzojmë. Se turku kërkon ta hedh në robëri Shqipërinë, në zi, në breng, në zgjedh, pa rreth ta bëjnë të tin. Po nuk humb trimëria, shqiptarët se harojnë, do t'i ndritojnë urtësia, se të urtë të kuptojnë. Kështu the plak I perëndishmë, mbret I ndjer e I lëvdua, të ish njeriu I tanishmë, ma se s'të kishte dëgjuar, po ata të gjithët shenë zotërin të urtësis, e njohnë mbret Skënderben, mbren e gjithë Shqipëris, mbret mbi mbretërët të tjerë, mbi gjithë shishin të pavët, mbret e trim e buri vlerë për mbi gjithë shqiptarët. Gjithë për një herë thirë parësia dhe rëmeti, me gas shumë e me dëshirë, sa u tund I gjithë qyteti. Mbret I gjithë Shqipëris do të jetë Skënderbeu, edhe hije Perëndis që I kish mall mëmëdheu. Pas këtaj, të gjithët qenë mbledhur atje atë ditë e rrethuan Skënderben, a y në mes të posi dritë. Së pari mbretërët vanë edhe pleqt e të parët, dorën e besën I dhanë, pastaj gjithë shqiptarët. Papa edhe mbretërit e njohën mbret Skënderben, edhe njohën qatë ditë më të madh nga gjithë të qenë. Të gjithë e vunë të parë kordëtare Shqipërisë, të madh mi gjithë ushtetarë, se do t'i binin Turqisë. Sa nder mori Shqipëria, edhe çemrë shqiptari, në ato ditë atia që u bën nga gjithë më I pari. Ishte I pari të parët, edhe krej I ushtërisë, ballë I gjithë luftëtarët dhe I gjithë njerëzisë. Skënderbe o jetë gjatë, më nise këngë dhe valle, mu të zbavite dite natë, me miqtit e tu mu të shmale. Sa lodra e sa gëzime, sa gjahe dhe bredhje vrap, dhe kalori e dëfrime, derën e parajsës hape. Kuajve që hingëllinin, flaku delte nga patkojnët, dhe armët e lara ndrinin, me vrap nëzitonin largojnët. O kohë, që nëziton shumë, poshtë kur nuk bie, po ikën me vrap si lumë, ato që merë ku I shpije, shtri ku qedre pa bes, ha djemësit të që I pjedh vetë, as një nuk mund të mbes, pa ngrën ajo goje shkret. Edhe dielli qep drit, edhe hëna do të vdes, edhe ytë në një ditë do t'i hash me të pabes. Evropa ishte e shuar, edhe gjithë njerëzia nga Afrika ishte të meruar, prit shpëtim nga Shqipëria. Gjithë mbretërët të qenë Shqipëris I prunë mbes, edhe mbren e saj Skënderben, e kishin të parë e shpres. Çu bë emri Shqipëris, edhe liri e saj e ndjerë, ajo dritë e Perëndis, vallë mos vjen ti atëherë? Në kurt Shqipëria nuk hyri e në zgjedh se ka shtënë Perëndia, edhe nuk do ta hedh, po kërkon emrin e vjetrë dhe nder që pat një herë, e se kish në një vend tjetër, Zoti sërish do ta bjerë. Naim Frashëri. Histori e Skënderbeut. Kënga e 6.